اشتاق قلبي ستاني قريت بوم بيسين شفر كامبو الملك مرضى مواش بيرتين ما مغمى الملك مرضى مواش بيرتين ما مغمى جث فاميليا ينتبو شهادة بين ممكويتو مثل شيطاني مم مشترو فويس غازات سه كم ابشتو مثل شيطاني مم مشترو فويس غازات سه كم ابشتو مترش جوها اموثا تروبي اكو مكبا فريم افندي تشبم دل ستمي بتنجل فريم افندي تشبم دل ستمي بتنجل نصف ميا كريت ميتيا أنذل ميت بري لارج من با روبين تنفي من ملا أش جنازة ممكن با روبين تنفي اش جنازه ممكن با وربما اشتيالي ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. الله افلام بروين بريتي فاليا بنديم كركوين كركوين بري الله نفال وتم شري سبسفتش اي اشتا نم شيرون دنا فال وتم اتي اتاكوين مريتا ولغضاتا i dërgojmë salavate dhe selam Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme, mbi shokët e tij besnik, si dhe mbi gjithë ata besimtarë dhe besimtare të cilët kanë punuar në kaluarën, punojnë sot e kësaj dite dhe do të punojnë derisa takohen me Allahun fuqiplot. Të nderuar vëllezër, Allahu fuqiplot në librin e tij shajt Kur'ani thot Kullu men alejha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Çdo send, çdo gjë që është në këtë gjithësi do të merr fund, do të zhduket, do të ketë përfundim. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Dhe mbetet vetëm kush ftyra e Allahut fuqiplot, e të lavdishmit. Do thot Zoti jon është i pafillim dhe i pambarim. Ne kem një qëllim që besojmë. Kem një bindje të fuqishme se atë cilin e besojmë është i pafillim dhe i pambarim. Dhe kjo neve na bën krenar.
dhe kjo neve na bën gjall dhe kjo na bën neve që ne ta përjetojmë besimin dhe ta ushqejmë atë çdo ditë. Mos ndalemi prej kësaj. Sepse veç Allahu është meritori i çdo sendi. Sepse pa çdo send mundemi. Pa çdo kënd mundemi, pa Allahu nuk mundemi. Pa Allahu nuk mundemi. Kështu është o vlezër. Mirë po, ka dhe prej atyre që harrojnë, e harrojnë bile tërë këtë që njeriu do të ikë prej kësaj bote. Njeriu nuk do të jetë një ditë. Që ai nuk do të jetë, nuk do të figurojë në mesin e njerëzve. Po dhe ajo shoqëria e ti komplet, një ditë nuk do të jetë në mesin e kësaj toke dhe në mesin e njerëzve, sepse do të vinë gjeneratat tjera. Shumë njerëz janë të papërgatitur të ndëruar vëllezër, dhe nëse i thuhet dikuj se ki frikë Allahun edhe puna, thot nuk po më intereson puna ime, lej ato. Dikush tjetër kur i thush se ki me vdek, thot po valla ko me vdek, thot por po më dhimen ato neja që i kom bo, po më dhimen ato nete që i kom kalu. Ku i ka kalu? Duke pi me shokë raki, Allah i naruj, duke bo faqet zeza që ato po më dhimen. Sepse ko me dek, ko me dek. Kishe nuk është diçka e randa, ja. Kishe nuk ka diçka prej sajna. Amon çdo njeri kur t'i vje fundi pëndohet. Ndërsa besimtari e kujton ketë, sepse e din që ka me dalë para Allahut. Ka me dalë para Allahut dhe nuk ka ikje prej sajna. Andaj dikush e përkujton dhe bon pun dhe veprat mira, edhe dikush shpreson që me vdik. Po, po, nga besimtari dhe shpreson me vdik, sikur se ka qenë i tillë, ka qenë Ebu Dherri, radiallahu ta'ala an, i cili ka thonë, thot kom qef me mkap smundja, edhe Allah i thot me mishlu gjunahet. Kom dëshirë, thot, që t'jom i varfër, që t'jom modest me Allahun fuqiplot. Edhe thot kom dëshirë të vdes, sepse më ka marrë mali për Allahun fuqiplot. Kështu ka qenë esenca e imanit të sahabeve. Andaj të ndëruar vlezër, ulemaja djetartë kur kanë folë rreth përfundimit të kësaj bote, afrimit që njeriu veç e shef veten se po do me dalë nga kjo botë, kanë thonë se njeriu i përjeton momentet e fundit të jetës tina disa gjona. Apo konkretisht i kanë përmend 7 gjera. I përjeton 7 gjera të cilat janë bukur të rana. Jo të rana, po janë të mërshme o të ndëruar vlezër. Janë të mërshme përveç për besimtarin i cili ju ka nënshtru dhe ju ka përul Allahut gjatë tër jetës e ti. Pri asaj kanë thonë ulemaja se sendi i pari i cili është i vështirë për njeriu kur fillon me elan këtë botë edhe shef vetën se po do me u largu, kanë thonë është se njeriu fillon me pa vetë vetën tuke vdek, edhe thot ah pasuria ime, ah e vladet e mi, ku për i lo, qka bona, qka punova në gjithë të vite, ku mbeten, ku për shkoj, qka do të bëhet me dha, a muaj veç po eca. Edhe prap në këto momente, e për këto, për këtë çështje besimtari, këtë çështje besimtari e ka zgjidhur. Nuk e ka gajla absolut, sepse ajo është përgadit, edhe e ka ditë se çdo gjë është simbas asaj që Allahu e ka përmend. E dyta të ndëruar vëllezër, është se në momentin para se me vdek njeriu, çdo njeri i shef punët edhe veprat e tina që i ka bën dunjo. Të këqija apo të mira, kanë më shfaq momentet e fundit edhe do të jetë, do të mundohet me u bë pishman, por nuk ka mundësi.
ka me i pa komplet. Nuk ka me i mungu diçka. Në qofë se, ka thon Aliu, radiallahu ta'ala, ka thon edhe shoshnin e keqet cilën e ka pas, apo të mirë që e ka pas, thot edhe ata kanë mi dalë për poran. Edhe ata ka me i pa. Edhe nuk vdes njeriu përveç se i bje pishmon për ato që kalon në dynja. Për kohën e lirë që nuk e ka shfrytzu, për punët e mira që nuk i ka bë, për ato të mira që i kanë ardhur për dorësh edhe i ka lëshu. Të për gjitha këto bëhet pishmon, edhe thot o Zot. O Zot thot, më hap mundësi thot kthena për një herë. Ulemoja kanë thonë, jo që ky njeri ka dëshirë me u kthy te familja e tina. Jo që ky njeri ka dëshirë në këtë rast besimtari konkretisht të ndëruar vlezër, thot që ka dëshirë me u kthy të shokët e tina apo të dikush mirë, po thot ka dëshirë me u kthy, thot edhe me bo punë edhe vepra të mira të cilat i ka lëshu edhe nuk i ka bë. Gjithashtu e katërta të ndëruar vlezër është se meleku i vdekjes për gjithë ata cilët ishin dhe janë kokëfort ndaj Allahut, nuk i përulen, nuk e besojnë Allahun fuqiplot, meleku i vdekjes është shumë i tmerrshëm. Andaj Ibrahimi alayhi salatu wassalam i ka thonë melekut vdekjes, a ka mundësi thot me të pa se si ja merr shpirtin një jo besimtari? Thot meleku i vdekjes, o Ibrahim, thot, lere këtë thot se nuk mundesh thot me e pa, nuk mundesh thot me e pa atë gjendje, o gjendje të merruese, thot veç kom dëshirë ta shof. Mirë, thot atëre meleku i vdekjes, thot, shko që ti e ma largë edhe e këthen kryt. Shko Ibrahimi disa hapa largë dhe kur e këthej kryt, meleku i vdekjes kishte marrë një formë të të mërshme. Koka e tina i prekte në qjell. I tëri ishte i zi dhe pa asë një kimet vetme në trupin e tina. Dhe nëzirte flak nga goja dhe vesht. Dhe Ibrahimi kure pa këtë, i ratë fikt. Edhe u këthy me leku e mur formën e ti, edhe u këthjel Ibrahimi alayhi salam, edhe po i thot, o, meleku i vdekjesët, a bon thot, me të pa thot se si a merë shpirti një besimtari. Thot, po, thot, shko që atje, thot, edhe këthehu, edhe këtheje kokën. Shkon Ibrahimi edhe kur e këthen kokën, qka me pa? Një djali hishëm, i bukur, që nga goja dhe trupi di, dilte vetëm miskë. Ere mirë, nuk kishte më të bukur, ashtu sikur se e përshun Ibrahimi alayhi salam. Më thot, kjo ngjarje apo këto momente do të jenë para vdekjes apo para dorëzimit të shpirtit nga ana e robit apo krijesës së Allahut subhanahu wa taala. Gjithashtu të nderuar vëllezër, është edhe dhimbjet e vdekjes. Dhimbjet e vdekjes të ndëruar vlezër. Agonit e vdekjes. Ato cilat shpeshere janë ashkalojmë. Shpeshere thomi se nuk ka mirë, po në momentin kur vjen që me dorëzu shpirtin edhe shef që nuk kanë mundësimet ndimu të tjerët, atëherë e shef se çdo gjë ka qenë e kot përveç asaj që e ke bo për hatër të Allahut fuqiplot. Edhe pejgamberi alayhi sallam, edhe pejgamberi jon Muhamedi alayhi sallam i ka përjetu agonit dhe dhimbjet e vdekjes. Shpesh herë ka thon la ilaha illallah inna lil mauti sakarat. Nuk ka zot tjetër përveç Allahut dhe se vdekja i ka agonit e saj. I ka, andaj, shpeshere i ka kërku Aishës, radiallahu ta'ala anha, i ka kërku uj, edhe i ka marrë durët e tina dhe i ka shti në kofe, edhe i ka la sytë me atë uj. Ha? Edhe i ka përshkru pastaj
dhimbjet e vdekjes me ket që thamë me herat. Dhe e gjashta të ndëruar vlezër është se çdo njeri, çdo kriminal, çdo pabesimtar që ka mohu Allahun fuqi plot në këtë dunja, do ta shef vendin e vet momentet e vdekjes. Para se me mbrija tje, këtu ka me pa me amën të Allahut. Dhe më thonë, do të shef vetë vetën se ku do tjetë dhe nuk do të ketë mundësi me dhonë shpirt për para se me pa vetën, do të mundohet që të kthehet, por do tjetë fundi. Do tjetë ajo që nuk ka mundësi me u kthy ma, sepse aty ka qenë limiti kufiri i fundit i cili ka pas mundësi me u kthy dhe me bo pun edhe veprat mira. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. استغفر الله. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي على من لا نبي بعده. اللهم أفلندرويم إدرغويم صلواتا ضشم سلامة بيغامبيريت عليه الصلاة والسلام. Dhe krejt për fund të ndëruar vlezër e shtata në këtë pik është nana e gjitha vështërsive. Është nana e të gjitha vështërsive. Kështu e kanë quajt ulemaja dhe vërtet është e tillë të ndëruar vlezër. Ajo është se në momentin e vdekjes, kur njeriu fillon me pa vetë vetën që po shkon, i afrohet shejtani. Alehi min Allahi ma jestahik. I afrohet shejtani edhe i thot, po të ndimoj une. Une po të ndimoj, thot me dal për kësaj gjendje të ron. Thot, po me një kusht. Allahi na rujt. Allahu na rujt, o vlazen, Allahu na boft fort në këto momente, ja rabbi. Sepse sot jem bashk, e atëherë sigur që ndoshta do të jemi të ndarë. Allahu na forcof në atë momente, ja rabbi. O Zoti gjithësisë, na forcon atë momente. Thot, i afrohet shejtani njeriut, besimtarit në veçanti. Dhe i thot, nëse mbeson mu, thot, edhe mohon Allahun, Allahun arrujt. Thot, nëse mohon Allahun, thot, unë të nxjerri pikë kësaj krize. Unë të nxjerri, thot. Shqyqone, edhe në momentin më të ronë, shejtoni nuk dohet prej angazhimeve të ti që ta fus krijesën e Allahut, robin e Allahut, besimtarin e Allahut, në zjarë gjenemit. Pra ndaj, për ketë ka thonë pikrisht, për ketë ka thonë pejgamberi Alisa Sram, ruajuni fundit të keq të kësaj bote. Dalje së keqe nga kjo botë. Sepse shumë njerëz bojnë punë dhe veprat mira, mirë po fundin e kanë të keq. Dhe shumë njerëz bojnë punë të këqia, mirë po fundin e kanë të mirë. Vjen shejtani edhe i thot, a do me të nxjerr pe kësaj krize? Po, thot, nëse do me të nxjerr, thot, më hoja Allahu, thot, unë e di që të nxjerri. Thot, ka prej atyne, Allahu na rujtje rabi, ka prej atyne që e bojnë ketë, edhe në momentin që e mohon Allahun, ikë shejtani edhe i merë shpirti. Tjetri, thot, vjen shejtani edhe i thot, moho Allahun, thot, kur? Thot, po qysh Allahun, thot, ty po të lenë këtë gjendje, thot, edhe ti je shumë gjendje të ronë, e s'pot një mënë. Thot, i cilët shejtani, i cilët shejtani atina në mënyrë që të shtin dyshime në krijuesin, në Zotin e tina dhe në momentit e fundit, që ta qënë me dyshime në Allahun, e kjo është përfundimi keq. Allahun a fërcovë gjithë bëjarab. Thot, e kur s'ka mundësi hiq, thot, me bo kur gjo hiq, thot, përpiqet edhe një formë tjetër. E ajo forma tjetër, thot, është, thot, i thot, shtin me harru Allahun atë momente, mundohet, përpichet, thot, kupele në malin, kupele pasurin, kupele dunjan,
kujle ato ditë bukura. Ato me të nxerrën e pej aty. Mirë po të ndëruar vlezër, krejt këto për besimtarin me lejen e Allahut fuqiplot janë të leta. Vallahin, ai cili ka besu Allahut sinqerisht, në këtë dunja nuk del ndryshe në atë momente përveç se më i fuqishëm. Allahu e forcon, o vlezër. Vallahi, Allahu e forcon. E dini shumë mirë ajetin kuranor, edhe duhet i kthehemi atina dhe ta përjetojmë këtë ajet kuranor, ta përjetojmë shpirt, me zemër dhe me trup dhe me gjithë qenjen tonë, që ky ajet kuranor tjet një pik stimulimi për neve, se ky moment do tjet i let. Thot Allahu fuqiplot, innel ladhina kalu rabbun Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika. Ata thot Allahu fuqiplot, cilët kanë qëndruar rrugën e Allahut, ju kanë largu haramit edhe ju kanë përmbajt halalit, e kanë zbatu urrat e Allahut edhe kanë dëgju, e kanë marrë fjallën e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wasallam, kanë ecë në këtë rrugë, kanë qëndru pavarësisht sfidave që i kanë pas në jetën e tyre të përditshme, pavarësisht problemeve që i kanë pas, thot kanë qëndru në atë rrugë, edhe nuk ka ndodhë që imoni tyre të zbret përveç të ngritet. Që kanë ndodhë me këta njerëz? Kanë thonë që Zoti ynë është Allahu. Kanë qëndru në këtë rrugë, Allahu fuqiplot po thot, në momentet kur aty në ju vje vdekja, ne i dërgoj me leket, mbi ata besimtar zbresin me lajket e Allahut, e la të khafu, e la të hzenu, edhe ju o njerë zo besimtar, mësë kini frike, asë mësë u pikloni, hiqë mësë kini gajle me emet Allahut. U epshiru bil gjennetin leti kun të më të uedun, edhe përgzoni ata besimtar me gjennetin që i kem për, i kem, ju kem premtu atyre në Kur'an. Kjo është gjendja bi idhnillah. Por o vlezër të ndëruar, se cili prej neve vallaj nuk guxon më ra, përveç duhet më ngrit për kunder harameve, për kunder sfidave që janë mesin e shoqërisë tonë, ne duhet jemi ata cilët vazhdimisht i friksohemi Allahut dhe kem gajle veç Allahun. Se thash ma heret, pa të gjithë mundemi, pa Allahu nuk mundemi, se të gjithë do të nalon e do të shkojmë të kë Allahu. E për derisa nuk pas kemi rrug tjetër përveç Allahut, atëherë t'i kthehemi fuqishëm Allahut, sepse njerëzit na dojnë për interes, e Allahu nuk na don për interes, ne kemi interes. Edhe një pikë shumë shkurtër të ndëruar vlezër, Amr ibnul As ka qenë një prej atyne që ka jetu në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, ka qenë komandant i ushtrisë muslimane kur është hap Egjipti, ka qenë nën udhëheqjen e Omer ibn al-Khattabit radiyallahu ta'ala an. Dhe ky njeri, ky burr, e ka pas një djalë që ka pas emrin Abdullah. Dhe kur i ka ardhur momenti i vdekjes Amr ibn al-Asit, djali i tij Abdullahi ju ka afru edhe i ka thonë, o baba jam, ka thonë shpesh herë kur kom prezentu me ty dhe ka pas njerëz që kanë qenë në momentet e fundit jetës dhe i ka punu goja edhe i ka punu mendja, ju ka afru edhe i ka thonë, po pse s'puna e përshkruan, pse s'puna e përshkruan momentet e vdekjes në njërë që ti kemë parasysh, dhe kur, da, dhe kur t'na vi neve t'jemi të përgatitun. Dhe një ditë prej ditë shtot i erdhen babes tim këto momentet rana, edhe ju afrova, thotu në babes tim, edhe po i thom, o baba jema, di që a ke thonë, apo ma përshkruan pak, apo mi përshkruan pak momentet e vdekjes edhe daljes për i kësaj botë, o baba im. Amr ibn al-Asi tha, o biri im, nuk ka fjal, tha, me cila tha po përshkru i ka vdekja, nuk ka fjal, falsa dushti, s'ka mundësi, sepse e nuk o ndorën tëne, o ndorën Allahut fuqiplot, edhe në momentin që del shpirti, trupi s'ka vlerë.
Tha, nuk ka fjalë me përshkru, tha, po, po ta përshkruj me disa fjalë shumë shkurtra. Pri ty në tha, birim, tha qenë ka sikur një koder e madhe tha, me të ra mesin e dy krave, me ta qitë mesin e dy krave. Shpirti tha vellum, me fillu tha me dalë për birë gjulponës, edhe ti tha me e pas një therë të madhe në trupe e cila vazhdimisht bën presion, edhe toka e qieli tha, mu bo bashkë ti në mesin e tyne. Kjo tha me pika shkurtra. Por dje tha birim, tha se jeta ime tha kalojin e për tri faza, në këtë dunja. E para tha ishte tha kur isha mushrik, edhe kisha dëshir tha me evra tha Muhammedin alihi salatu vë selam. Dëshira ime ma e flakt ka qenë, me marë namin e kurejshve. O, mjerë për mu tha si kur të këzhabo këtë punë. Mjerë për mu. Po deshti Allahu tha dhe mu zaj tha në kohën e Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi wa sallam. Jetova tha me ta, edhe kesh ushtari tina, ah tha si kur tisha vra tha, në kohën tha kur ka qenë Muhammedi aleyhi sallam. Si kur t'kisha ra atëhere, e heq më stisha sot. Po pas vdekjes pejgamberit aleyhi sallam, tha ne ju dham dunjas, e nuk e di tha se kur do dal para Allahu tha, a do të shkojnë me mu tha drejt gjenetit apo drejt gjehnamit. Allahu na ruaj. Do në thot para mendone të ndëruar vëzër komandant, njëri që ka, sahabi që ka jetu me pejgamberin aleyhi sallam, ka qenë ushtari tina, edhe po i thot të fjalë. Por krejt ajo që neve që kanë ambetë të vlezër për kunder sfidave që i kemi, e lusim Allahun fuqiplot që të na përcoj, e lusim Allahun fuqiplot që të na bejt fuqishëm gjdo hap jetës, të na i ruj familjet tona, të na i uzoj e vladet ton, dhe të jem prej atyne që i kalojmë këto momente të rana si besimtar dhe dalim faqebar para Allahut fuqiplot. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين شهادت بالممكوت Më thot shejtani me mashtru Kuj s'ka zotë se